A dini me më kallzu kush i ka puq ato katërnarët e Novosellës këtu në sallon? O, mam, janë ardhë me ja bo për hajr, për hajr me ja bo banesën, që e ka ble haxhia për ojën atje n'Arkos, në Ferizaj me po mi ka Labutini. E unë ku me nejtë unë? Troku be, troku be! Nesa, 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 ma shpejt! Shtyje, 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 shtyje! Ja, be. Tareq, flaka e dalë. Çoje urgjentisht me ardh dikush me bo hizmet, se marre pi granimit, a mort vesh. Hajde levreti se s'ju bin tuk. Hajde. Zullqe, shko ti se je rezervë. Kush, unë me gra? Ja, mëre sa ata shka s'folin, plot së një dëroj, s'kam nerva. Ja, unë s'pas ka nerva për fmi, se për gra, ma dënë me gra. Që po qona, unë po qona. Është pak se kom. Po shkoj. Hajde, hajde, hajde. Mam, që u liru një vend, më në shmu ullë që aty, mu shtri pra negjit. Anton. Fol me palidhje llafe be. Po futboll. Më fol palidhje llafe, a knej pse i ke shtrëngu gishtat e komës. E, more djali, ja. Shuj! Ja. Nuk e do. Nuk e do. Baba ja gjis, ty të kish shku me referu, juve çelave ju shkon diqysh. Oja? Oja! Oja? Kul, kul, kul! Që, që? Budalla. Ku shkoj be? Oja? Oj, oja. Valla be këto e lash nët, valla këto nët e lash. Mos e ke shumë kojshi. Nuk, veç më ka shku vetë. Qysh more e hup, qysh more e hup njeri evladin e vet, qysh e hup evladin e vet. Po, kampionati botëror, be zemër, kampionati botëror, ndodhin edhe këto gjojat që... A e ke kontrollu krejt banesën? Që qëto be valla qëto e lash me një kukull të lujtë, e një tha nuk shkuj kërkun. Me thirë policinë. Po, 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 me thirë policinë. Ama jo, jo se na qesin gazetë, thënë që çfarë prind pakujdesshëm. Jo, marre, marre, kuku. Prej veç pak, po shof në dollap. O, që kështë? O! Ben, për dy sekonda me ma gjetë qikën. Një, dy, nuk ka. Oh my God. Veç pak shuj? Shuj, shuj, veç pak. Ha. E kom harru në kerr! Ku, ku? A pse unë kujtova se nëhet e kom lanë? A, gje ka kone jo.